10 gjërat që duhet të dini për puthjet. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. E vetmja gjë që dim është se duket sikur diçka që na pëlqen ta bëjmë kur e shohim dik tërheqës ose nëse po ndjejmë një dashuri shumë serioze për të. Ka një numër gjërash që duhet të dini në lidhje me këtë praktik mjaft të lashtë dhe gjithçka që qëndron pas puthjes me dik që na pëlqen. A keni menduar ndonjëherë nëse puthja franceze konsiderohej gjithmonë gjëja më interesante për të bërë? A keni menduar ndonjëherë se ndoshta e dashura juaj mund të dojë të puthet pak më shumë se ju? Këto përgjigje do t'i merrni këtu ndërsa shikoni listën e 10 gjërave që duhet të dini në lidhje me puthjet. Një gratë pëlqejnë puthjet më shumë se sa burrat. Ndërsa disa mund të pretendojnë se kënaqësia është e njëanshme, ka pasur një numër studimesh që tregojnë se gratë kënaqen duke u puthur më shumë se sa homologët e tyre meshkuj. Dy puthja më e gjatë në rekordin e fundit. Ek Kaçaj Tiranat dhe Laksana Tiranat nga Tajlanda u puthën për më shumë se 58 orë dhe për problemet e tyre ata morën një çmim parash, dy unaza diamanti dhe një vend në librin e rekordeve botërore Guinness. 3 ligjet kundër puthjeve. Në pjesë të caktuara të Shteteve të Bashkuara ka akoma ligje kundër llojeve të caktuara të puthjeve. Një shembull është në vendin Cedar Rapids, Iowa, i cili nuk lejon një grua të puth burrin e saj të dielën. 4 qytetit Seattle vërtet i pëlqen puthja. Një studim tregoi se njerëzit që jetojnë në Seattle të Shteteve të Bashkuara të Amerikës puthen mesatarisht me 5 herë në ditë. Kjo është më e mira në vend. Lexo gjithashtu, 10 tradita të Shën Valentinit nga e gjithë bota. 5 puthja vë shtendyr. Kur njerëzit puthen ata janë duke tregtuar diku nga 10 milion dhe 1 miliard baktere. Herën tjetër kur të futeni për një puthje sigurohuni që keni pastruar dhëmbët së fundmi, faktike.com. 6 puthja mund të jetë e frikshme. Për shkak se ekziston një frik e pothuaj se gjithçka e ka pak puthje. Kjo frik quhet flemapobia dhe është e rënjosur në frikën e mikrobeve që kalohen kur puthen. 7 puthjet e prapanicës është një fyrje e vjetër. Hera e parë që dikush i tha një personi tjetër puthe bythen time, ishte viti 1702. Ishte një mënyrë tjetër për t'i thënë dikujt të shkonte në ferë. 8 majmunët puthen gjithashtu. Njerëzit nuk janë kafshët e vetme që puthen. Majmunët janë parë duke shfaqur sjelljes si puthja. Mjaft interesante, ata kanë tendencë ta bëjnë këtë pas një beteje. Me fjalë të tjera majmunëve u pëlqen të puthen dhe të grimohen. 9 puthjet e ngulitura. Një studim pyeti 500 njerëz për piketat e tyre të preferuara dhe puthja e tyre e parë ishte ndër ato që u kujtuan. 10 puthja franceze dikur ishte një fyerje. Kthehemi në vitet 1920, kjo formë e puthjes që ne e quajmë puthje franceze konsiderohej si negative, sepse ishte një dremitje për një kulturë franceze që amerikanët mendonin se ishte teje të seksualizuar transmeton.